Shoqata Uskana me selinë në Chicago në në moton në nate Uskanas. Për të tretin vit me radhë kanë filuar kampanje në përkrahje të studentëve kërqovar, ku mjetet monetare të grumbulluara në form bursash do ju jepen studentave nga kërqova me rethin. Për mes këti aksioni, vitin e kaluar kjo shoqat kanë darë 4 bursa për 4 student në shumë prej 1.000 dolar për se cilin prej tyre. Në apelin e tyre në këtë aksion i cili ndihmohet përmes një aktivitetin nga nënat kërqovare, thuet se duke parë suksesin e studentëve nga viti që lam pas, ne emi të vendosura që të vazhdojmë me dhenjën e bursave për student, që aspirojnë të arin sukses dhe që ka nevoj për ndihmën tonë. Së bashku me disa administrator shkollor nga Kërqova, ne kemi përpiluar sistem kriteresh dhe proces aplikimi për bursa thuet në njoftimin e tyre. Pra, qëllimi i këtij aksioni është që të përkrajmë studentët fitues deri në diplomim, por jo më gjatë se 4 vite, duke i ndihmuar ata në përballimin e shpenzimeve për banim si dhe shpenzimeve bazike për studime. Që të sigurohen se studentët i plotësojnë kriteret për bursën e radhës, shoqata ka krijuar një bord të posaçëm i cili monitoron performancën e studentëve fitues gjatë viteve akademike. Ndërka që aplikacioni për sesionin e vjeshtës është aktiv dhe do të zgjasi deri në 31 korik 2020. Për të gjithë ato student që duan të konkurojnë për të fituar bursa, thuet në kumtesën e shoqatës Uskana me Selinë, Chicago.